Ky eksperiment tregon dallimin e rezistencës ndërmjet kablës normale dhe asaj halogen free. Kabloja normale digjet nga zjarri dhe lirën tëm të dëmshëm, dërsa kablo halogen free i reziston për 90 minuta zjarrit. E tani e tutja ajo do të prodhohet nga kompania Proton Cable në Prizren me ndihmën e grantit nga Bashkimi Evropian. ProHealth Cable janë kable të cilat nuk përmbajnë elementet të grupit halogen të cilat dëmtojnë shëndetin e njeriu gjatë djegjes. Këto kablo janë rezistente ndaj zjarrit dhe në rast të ndonjë aksidenti nuk lëshojnë tëm të zi. Proton Cable me rastin e mbylljes së projektit pati musafer edhe nga të dërguarit e Bashkimit Evropian në Kosovë. Pronari Proton Cable tha se kjo është një ditë e madhe edhe për Kosovën. Është ditë e veçantë edhe për Kosovën, nga se kablot halogen free janë në rrisi në tregun e Kosovës dhe sot jemi fabrika e vetme që prodhon në Kosovë dhe në regionin e lushtë këtë lloj të kablot. Çka janë kablot halogen free? Në fakt, këto kablo kanë veçoritë të njëjta si të gjitha kablot tjera, por në rast të fatkeqësive gjatë djegjes, këto kablo nuk lirojnë gazra pengnuese, toksike. Pra, e ruajnë shëndetin e njeriut dhe mbrojnë ambientin. Proton Cable arriti të 5 fishoj targetin e eksportit duke arritur në shifrën e 2.5 milion eurove, teksa pos përfitimeve biznesore hapën edhe shumë vende të reja pune. Qëllimi projektit ton ishte në dy fusha. Pra, fusha e biznesit dhe ajo sociale. Në fushën e biznesit, ne si ndërmarrje prodhuese gjithmonë kemi kërku të zhvillojmë produkte të reja, të cilat në rend të parë do të plotësojnë nevojat e vendit tonë të ri, por gjithashtu edhe produkte me të cilat Kosova mund të konkurrojë në tregun rajonal dhe në tregjet e Bashkimit Evropian. Ky ka qenë edhe motivi i udhëheqjes kur kemi themeluar fabrikën e kablove në Kosovë. I njëjti motiv ka qenë edhe kur kemi themeluar edhe fabrikën për prodhimin e telit. Dhe tash është edhe motivi i njëjtë kur kemi themeluar fabrikën e prodhimit të granulatit, i cili është material mbështjellës për kablo dhe po ashtu edhe linja për prodhimin e kablove halogen free. Përfaqësuesi i BE Johan Stenberg ishte i kënaqur që granti i BE-s po ndihmon hapjen e vendeve të reja të punës në Kosovë. With the aim of creating new jobs for young people in particular who need and deserve more and better employment opportunities. Më erët ishte fjalla edhe për prodhimin e kablove halogen free si e quajnë edhe kam plasin thot që BE-a viteve të fundit ka filluar të rrisë mbështetjen për krimin apo për rritjen e kapaciteteve prodhuese që të krijohen vendet të reja të punës. Teksa mentora Arifa i tha se synimi i qeverisë është të përkrosë sektorin e prodhimit. Ministria e Industrisë, Ndërmjetësisë dhe Tregtisë është duke hartuar strategjinë për zhvillimin e industrisë 2030 dhe mbështetje të bizneseve. Këto politika industriale dhe jena duke i hartuar në harmoni me planin e qeverisë që kena, objektivat e ministrisë dhe gjithsesi në harmoni edhe me strategjinë kombëtare. Ndërkat synimi Proton Cable është nga dalë në Kosovë ndërtimet e reja të bënë me këtë lloj kablësh.